Kur burri im Artani më tha se do të shkonte për punë në Gjermani për 3 muaj. Nuk e kundërshtova. Kishim borxhe nga dasma, qiraja ishte rritur dhe ai donte të siguronte një bazë më të mirë për ne. Puthi Time Elen në bal më puthi mua në buzë dhe tha: "Do të lë kunatin tim kushtrimin të rri me ju për çdo rast, se shtëpia ka nevojë për një burr." Unë qesha: "Shtëpia ka nevojë për mua, Artan. Unë jam mjaft burr për të dy." Por ai nguli këmbë. Kunati kushtrim ishte një djalë i heshtur, pak i trash nga trupi, me duar të mëdha sa lopat. Punonte në kantier, por tani kishte mbetur pa punë dhe Artani donte t'i jepte një dorë. Natën e parë pasi Artani iku, unë futa kunatin në dhomën e gjumit të mysafirëve. I lash çarçaf të pastër, një peshqir të butë dhe një bidon me ujë në komodinë. Ai hyri duke përkudur kokën te dera. Ishte aq i gjatë sa dukej sikur shtëpia ishte bërë për të tjerë. "Faleminderit zonjë", më tha. Më quante zonjë edhe pse kishim pirë kafe bashk 10 herë para dasmës. "Më thuaj Era", i thash. "Jo zonjë." Ai tundi kokën, por nuk tha asgjë. U ul në shtrat si një ari i zbutur dhe filloi të zbërthente lidhset e çizmeve të punës. Rëra e kantierit binte në dysheme. Nuk mërzita, pastrova më vonë. Ditët e para ishin normale. Ai ngrihej në orën 6, bënte kafe për të dy, pastronte oborin dhe rinte në verandë duke lexuar gazetën e vjetër. Elena si pëlqente shumë. I vinte bishtaleq dhe kërkonte ta çonte në kopsht. Dhe ai e çonte, duke e mbajtur për dore, duke u përkurur sa gjysma e tij për të dëgjuar fjalët e saj të vogla. Problemi filloi kur mbaruam punët e jashtme. Një mbrëmje, unë isha duke gatuar dhe ai hyri në kuzhinë. "Të ndihmoj?" pyeti. "Jo, rri rehat", thash, por ai nuk iku. Qëndroi pas meje, aq afër sa ndjeva ngjehtësinë e trupit të tij. Kur u përkula për të marrë një tenxhere nga rafi i poshtëm, ai zgjati dorën njëkohësisht. Dora e tij e madhe mbuloi timen. U ktheva shpejt. Sytë e tij të errët më shikonin të qetë, pa asnjë nxitim. "Rrëshqiti", tha ai për tenxheren, "do të binte." E lëshova dorën. "Faleminderit." Por diçka kishte ndryshuar. Ai filloi të më shikonte ndryshe. Kur ecja nëpër shtëpi me një fanel të thjeshtë dhe pantalona të shkurtra, sytë e tij më ndiqnin si gjurmë të padukshme. Kur laja enët, ai gjente justifikime për të ardhur pranë. Kur flija, ai në dhomën e mysafirëve, unë në dhomën time me Elenën pranë, dëgjoja hapat e tij të rënd në korridor natën vonë. Java e dytë. Një të premte, Elena ra në gjumë herët. Unë isha në dhomën e ndenjës duke parë një serial. Kushtrimi hyri me një shishe raki. "Për të ngrohur natën", tha ai. Hodhi 2 gjençka në gota të vogla. Unë piva për edukat, por ai vazhdoi të mbush. Pas gotës së tretë, fillova të ndihesha e çliruar. Fjalët dolën më lehtë. I thash se si Artani nuk më puthte më në qafë si kur ishim të fejuar. Si flinte herët dhe nuk më prekte më. Si ndihesha e vetmuar edhe kur ishte në shtëpi. Kushtrimi dëgjoi pa folur. Pastaj ngadalë, zgjati dorën dhe më hoqi një fije floku nga faqja. Gishti i tij i ashpër më rrëshqiti mbi lëkurë. "Era", tha me zë të ulët, "ti nuk je e vetmuar. Unë jam këtu." Atë natë nuk mbaj mend saktësisht se si ndodhi, por mbaj mend peshën e trupit të tij mbi mua në divan. Mbaj mend duart e tij të mëdha që më mbanin ijet. Mbaj mend se si më punoi mirë, jo si Artani që ishte gjithmonë në nxitim, por si dikush që kishte kohë, që dinte çdo palosje të trupit tim më mirë se unë vetë. Pas asaj nate nuk mund të ndalesha. Ai vinte tek unë çdo mbrëmje pasi Elena binte në gjumë, në kuzhinë, në banjë, në dhomën e gjumit tim, në shtratin tim martesor. Trupi i tij ishte ndryshe nga Artani, më i rënd, më i ngrohtë, më i pranishëm. Më mbante sikur do të më thërmonte, por në të njëjtën kohë sikur unë isha gjëja më e brisht në botë. "Kush të mësoi kështu?" e pyeta një natë duke marrë frymë me vështirësi. Ai qeshi i ulët. "Puna në kantier, mëson të mbash peshë, mëson në ritmin, mëson se çdo gjë ka kohën e vet." Elena filloi ta donte më shumë se xhaxhain, kërkonte të flinte me të. U lejohesha sepse kështu kisha natën të lirë për të, për ne. Por në fillim të muajit të tretë, Artani njoftoi se do të kthehej 1 javë më herët. "Një surprizë për mua", tha në telefon. Unë u hodha nga shtrati si e djegur. Kushtrimi ishte duke pirë kafe në kuzhinë. "Largohu sot", i thash, para se ai të kthehet. Ai vuri filshanin poshtë ngadalë.
Më shikoi me ato sy të errët që kishin parë çdo centimetër të trupit tim. Dhe ti, çfarë do t'i thuash? Asgjë, nuk ka ndodhur asgjë. Ai u ngrit, erdhi pranë meje dhe më vuri dorën mbi zemër. Rajet e mia ishin të egra. Zemra jote thot diçka tjetër, tha ai. Zemra jote thot diçka tjetër, tha ai. Por unë do të iki për ty. U largua atë pasdite. Shtëpja mbeti bosh dhe e qetë. Kur Artani u kthen, më puthi në buzë si gjithmonë, por unë ndjeva se puthja e tij ishte e huaj. Ai nuk dinte të më mbante siç dinte Kunati. Në mbrëmje, kur ai flinte pranë meje, unë shtrihesha duke shikuar tavanin dhe kujtoja. Kujtoja se si një burr që erdhi për të ruajtur shtëpinë, ma punoi mirë mua, jo shtëpinë. Dhe pjesa më e keqe nuk ishte tradhtia. Pjesa më e keqe ishte se e kërkoja përsëri, se në ëndrat e mia ai vinte prap. Dhe nëse një ditë kthehet, nuk e di nëse do ta dëboj apo do t'i hap portën. Gjava e parë, pas largjimit të kushtrimit, ishte më e gjata e jetës sime. Artani ishte kthyer plot energji. Më soli një shal leshi nga Gjermania, Elenës një kukull që fliste 3 gjuhë, gatuante darkën, lutej të dilnin bashk, fliste për të ardhmen. Por unë nuk mund të përqendrohesha. Çdo fjalë e tij dukej si një zhurmë e largët, sepse trupi im ende kujtonte ritmin e Kunatit. Natën, kur Artani më afrohej, mbyllej syt dhe përpiqesha të mos bëja krahasime. Por krahasimet vinin si val. Duart e Artanit ishin të buta, por nuk dinin të mbanin fort. Puthjet e tij ishin të sakta, por nuk kishin atë urinë të ngadaltë që më kishte bërë të dridhesha tër trup. Dhe ai e vuri re. Je larg, më tha një mbrëmje, ndërsa unë rrinja në buzë të shtratit duke shikuar dritaren. Çfarë ke? Asgjë, thjesht lodhje. Ai nuk më besoi, por nuk nguli më këmbë. Artani nuk ishte lloji që gërmon thellë, ai ishte lloji që merr përgjigjen e parë dhe ecën përpara. Ndërkohë, unë fillova të bëja gjëra që nuk i kisha bërë kurrë. Rria deri vonë duke parë celularin, duke parë nëse kushtrimi do të më shkruante. Ai nuk e bëri. Asnjë mesazh, asnjë telefonat. Sikur ajo që ndodhi mes nesh ishte një re që kaloi dhe u shkri, por unë nuk mund të shkriesha. Pas 2 javësh, mora një vendim budalla. I thash Artanit se do të shkoja te nëna ime për fundjavë. I lash Elenën me të, mora makinën dhe nisa për në qytetin fqinj ku kushtrimi tani kishte gjetur punë në një depo tjetër. Nuk e kisha njoftuar, thjesht shkova. E gjeta pas orës 5, kur doli nga porta e depove. Ishte i djersitur, në fanellën të lagul pas shpine. Kur më pa, ndaloi. Për një moment mendova se do të kthehej mbrapa, por eci drejt meje. Era, tha. Pse erdhe? Sepse ti nuk erdhe tek unë. Hapi derën e makinës dhe ul pranë meje. Brenda që nxeth dhe era e tij, e djersës, e betonit, e diçkeje të egër, më mbushi të gjithë. Nuk folem gjatë. Makina ishte e vogël, por ai gjeti mënyrën. Më poruli mbrapa timonit dhe më punoi aty, në atë hapësirë të ngushtë, ndërsa makina lëkundej dhe dritaret e mjegulluara fshehen gjithçka. Kjo ishte hera e fundit, i thash pasi mbaruam. Po e thoja për vete, jo për të. Ai më shikoi gjatë. E di që nuk e mendon, tha, dhe kishte të drejtë.